Arja Linani dyshohet se ka zhdukur nga vendi i krimit celularët e tij dhe të Nelgert Patës. Në makinën ku ai gjendej së bashku me viktimën, nuk është gjetur asnjë nga telefonat që ata kanë patur në përdorim, as në çantën që kishte me vete Nelgert Pata, apo në hotelin ku ai qëndroi 3 ditët e fundit të jetës nuk janë gjetur aparatët celular. Prokurorët dyshojnë se Alinani ka marrë telefonat përpara se të largohej nga makina. Ai mund t'i ketë hedhur ata ose mund t'i ketë dhënë një të njohuri tjetër që ka qenë pranë vendit të ngjarjes. Numrat që ata kishin në përdorim rezultojnë të fikur. Alinani ka thënë gjatë marrjes në pyetje se ata nuk përdornin celular, por në emrin e tij figuron një numër të cilin rezulton se e ka përdorur deri të dielën, kur ra prej atentatit që la të vdekur mikun e tij Nelgert Pata. Alinani, i dënuar më parë për vjedhjen me dhunë, ka thënë gjithashtu se patën e njëjtë prej pak ditësh, por nga hetimet ka rezultuar se ata kishin miqësi prej shumë kohësh dhe se makinën aty ja kishte blerë Nelgert Pata.